Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sill titujt Kalon vendimi, koeficientët e rinj, sa arriten pensionet. Pas indeksimit, qeveria miraton edhe koeficientët e rinj të pagave për pension. Gazeta zbar tabelën me shifrat, sa rriten pagat para dhe pas 1993-shit dhe sa ndikon te masa e pensionit. Socialistët mbushin plot stadiumin në Elbasan, Rama sulmon opozitën, vjen vërdall si avion pa bisht. Kreu i Partisë Socialiste mbyll fushatën në Elbasan, balla, objektivi të marim 9 mandate. Do t'ua shembim, por s'do t'ua themi se ikin te pala tjetër. Audiopërgjimi i Artan Lames zbulon porosit për legalizimet. Çfarë thuhet në bisedën e kreut të kadastrës? Meta kërkon hetim nga struktura e posaçme antikorrupsion. Partia Demokratike ka mashtruar qytetarët. Reagon Artan Lame, bisedë e vitit 2017. Skandali me të dhënat personale. Kryeministri nxjerr rrogat e vllajit të kryemadhit. Nën survejim edhe Debiazi. Kreu i Partisë Demokratike, situata është në favorin tuaj, rrjeti i 4.000 bizneseve gjermane, me Bashën vim në Shqipëri. Emigrantët dalin kundër komitetit, ja skema e votimit, reagon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Plagosja, sulmi në zyrën elektorale të Partisë Demokratike, pas reagimit të Ramës, del foto, autori mik i Partisë Socialiste. Një opinion nga Gjergja Rebara mban titullin Mos nxito të linçosh patronazhistët. Nga Visargjiti, greva e uris në burgun e Qafbarit është për Shqipërinë. Nga Agron Shehaj, mitat frashëri, e shkuara dhe ardhmja e Shqipërisë. Nga Balil Gjini, lam të mirë hije e moçme, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Rama nuk e ndal dot humbjen, Basha, taksa më të ulta në rajon. Kryetari Partisë Demokratike, sjellim investime të huaja, hapim vende pune, frenojmë emigracionin masiv. Publikimi incizimit të Artan Lames, Basha, akt kriminal, qëllimi të marë votën dhe të aprish shtëpit pas zgjedhjeve. Kreu i kadastrës, është fjala ime pas zgjedhjeve të vitit 2017. Mos u shqetësoni për patronazhistët. Rama, jam krenar për ta. Akuzat leti çojnë në organet e hetimit. Gati të nisë aeroporti i Vlorës. Kryeministri, duhet të ndihmojmë Ilirmetën të kthehet në shtëpi, sepse e kërkon e bija. Meta Ramës, bablok, do shkosh në psikiatri. Kryeministrit do t'i japin përgjigjen qytetarët më 25 prill. Ka frik nga mua. Presidenti i ashpër, do t'ja pres dorën kush vjedh vota. Populli merr situatën në dorë. Nga Lediana Fratari, për e Partisë Demokratike, dëm shpërblim, dignitet dhe kujtes për ish të përndjekurit politik. Nga Vehap Kola, bëtojt opinion i ditës me titull Këmbana e Vučić për zgjedhjet në Shqipëri, vul sigurie për humbjen e Ramës. Nga Endri Shabani, struktura e posaçme antikorrupsion dhe patronazhistët, ku e ka varrin reforma në drejtësi. 25 prilli, të ruajmë qetësinë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, liderët e partive të vetë përmbahen. Hetimet, u lirua në vitin 2018, jasi u arestua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bosi i kokainës. Udhëzimi, zbardhen koeficientet e indeksimit për llogaritjen e pensioneve të pleqërisë. Dokumentet, ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 10.000 përfituesve, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, pas zgjedhjeve, rilindja do të prish 100.000 ndërtime. Skandali, zbardhet audiopërgjimi Artan Lames, kryetari Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, si patronazhist i vërtet i krye rilindasit Rama me në punësit e legalizimeve. Pas takimit në qeveri, vendosëm që rreth 100.000 objekte në bregdet, si dhe shumë banesa, shtesa, lokale, lavazhe, magazina, do prishen, ndaj mbajni varur derisa të mbarojnë zgjedhjet, se po u aprishëm që tani ata votojnë për opozitën. Mieli dhe vaji serb
kulaç për votat e 25 prillit. Patronazhistët kanë dorëzuar në zyrat e partisë listat e hallexhinjve që jetojnë në varfëri për t'u dhënë pako me ushqime në këmbim të votës. Reagojnë qytetarët, tani u kujtuan përndima dhe vende pune milionerët e rilindjes, tani që jemi katëndisur si mos më keq dhe ka ardhur vakti i votave. Do u marim gjithçka që do na japin, por në 25 prill do votojmë kundër, ja faktet. Nga Monika Krymalli, botohet opinioni, fitoria e opozitës në 25 prill është e garantuar. Nga profesor Luciano Boci, milionat e rilindjes dhe krimit për blerjen e votave. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, jemi në rrugën e fitore se jashtë zakonshme. 25 prilli është bashkimi i shqiptarve dhe triumfi i demokracisë. Presidenti Republikës, Ilir Meta, rilindje e shëndroj shtetin në një bandë. Ramës po i them nga Shkodra, nuk do kesh vend ku të futesh, po preke një votë. Çdo pikë gjaku që do të derdhet si në kavaj, do të jetë një faturë zezë për kryeministrin. Më 25 prill do të ketë përmbysje demokratike. Marko Dajti, kryetari Frontit të Majt, e Majta sot ka një flamur, atë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndaj vota për atë është vot për idealin socialist. Luan Zyka, kreu i shqiptarëve në Selanik, karantinimi e migrantëve shqiptar pas votimit të 25 prillit është diskriminimi pastër ndaj diasporës tonë. Politika e ditës, profesor Jordan Daci, krimi i patronazhistit duhet ndëshkuar. Ermir Gjinishi, rilindja e futi Peqinin në varfëri ekstreme. Niko Leka, vota e lirë është vaksin kundër autokracisë. Dosje, Agoneza, drejtori Agolli, njeriu që lëshon e ndet dritë për të gjithë. Si ndërhyri tek Enver Hoxha, ku Robert Drenikës i hoqën rolin si sigurims, jap se Enver ja vlerëson të figurën e Drenikës. Një grua e fort për parlamentin e ri, Elona Guri, kandidatja për deputete Lëvizjes Socialiste për Integrim, guximtarja që premton ndryshimin e madh për Durrësin dhe Durrësakët. Mozaik dhe aktualitet, antarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, thirrje Yuri Kim, ndihem e kërcënuar. Qemal Lame, Kina në rrugën për të bërë fuqia e parë botërore. Fasonët në krizë, mund të mbyllen 20.000 vende të punës. Rama premton aeroporte, pensionet ulen për herë të parë në 20 vite. Mjekësi, tumori i gjirit, si të largoni rrezikun pas mjekimit, kura për gurët në tëmth, anemin dhe aritmin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, qeveria vendos papritur, jo votime të emigrantëve. 10.000 emigrantë shqiptarë në Greqi që donin të vinin më 25 prill të votonin, do të bllokohen me forcë nga policia në pikat kufitare, me pretekstin se do rinë 2 javë në karantinë. Por arsye e vërtet mbetet se rilindja ka informacione se shqiptarët do vinë në mënyrë masive për të votuar kundër Edi Ramës, ndaj kryeministrit sa joj pretekstin e pandemisë. Kjo është një shkelje hapur kushtetuese e të drejtave të çdo qytetari për të votuar. Reagojnë gjithë shoqatat e emigrantëve, si dhe presidenti Meta, që ka kërkuar anullimin e këtij vendimi politik të kryeministrit. Monika Kryemadhi u kërkon votuesve, votoni Lëvizjen Socialiste për Integrim, numrin 6 në fletën e votimit. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, qeveria do shem 100.000 ndërtime, e tha me zë Artan Lame, unë do t'ju legalizoj falas. Denoncimi, Partia Demokratike, autori plagosjes në Kavaj, votues i Partisë Socialiste dhe përkrahës i kreu të bashkisë. Kandidati Partisë Demokratike në Durrës, Ferdinand Xhaferaj, denoncon rilindja afera të pista me rindërtimin. Kandidati e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Vlorë, Griseida Myslimi, forca e Lëvizjes Socialiste për Integrim buron nga fuqia e grave dhe vajzave. Një opinion nga Nikol Lesi mban titullin Shkullaku dhe Bushati, dy gazetarët që nxorën dosjet e Gestapos rilindase. Zgjedhjet, sondazhi europian, fitore bindëse e opozitës në Shqipëri, LSI mbi 25 mandate. Kandidatja LSI-s në Tiranë, Erisa Xhixho, ndëshkoni mashtruesit dhe rënuesit e ekonomisë, i jepni shansin të ardhmes. Kandidati LSI-s Gjirokastër Vangjel Tavo, nuk ka forcë që i ndalë emigrantët të votojnë.
Rilindja skadon me 25 prill. Shembja e banesave, Dashamir Shej Ramës, legalizimet falës të solën në pushtet, legalizimet do të largojnë o mashtrus. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vitet e gazetës Koha Jon. Sot botohen shkrime që së pari janë botuar midis datave 11 korrik 2000 dhe 16 gusht 2000. Këto shkrime sjellin titujt Entela Komnino, fytyra e dytë e Nolit që humbi në histori. Vladimir Prela, jam i gatshëm të shërbej Tiranës në Prishtinë. Martin Camaj, fletorizmi shqiptor lindi në diaspor, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala sjell titujt Aeroporti i Vlorës, nënshkruhet marrëveshja për ndërtimin. Qeveria shqiptare ka nënshkruar dje kontratën koncesionare për ndërtimin e aeroportit të Vlorës. Sipas qeverisë, punimet do nisin brenda 14 muajsh dhe investimi nga kompania e Bexhet Pacollit shkon 103.9 milion euro. Shqipëria kalon kolapsin, do të vinë edhe 145.000 doza Pfizer. Presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen konfirmoi dje se në muajt maj-gusht, Bashkimi Europian do sjellë në Shqipëri 145.000 vaksina Pfizer. Me gjendjen aktuale të vaksinave, duke shtuar dhe sasinë e konsiderueshme që pritet të mri, vendi ynë ka përcjellë përfundimisht fazën kritike nga përballja me COVID-19. Shënimi i ditës së shkruar nga Platon e Sturi titullohet Klima konfliktuale, alibia e fundit për të justifikuar humbjen. Një koment nga Frok Çupi, këto zgjedhje ndoshta nuk duheshin bërë. Luzim Basha në Kavaj, shpresën nuk e shuan sulmi buracak i Edi Ramës. Një koment nga Presidenti i Shtetit të Bashkuarit të Amerikës Biden, letër Osmanit, normalizimi i raporteve me Serbin kërkon kompromise të vështira. Suplementi ekonomi, nga Florian Bombaj botohet artikulli Kapitalizmi klimatik dhe paradoksi i rritjes ekonomike të gjelbër. Politikat dhe strategjitë e zhvillimit ekonomik të Kosovës, shkruan Jakup Bellaga në faqet e gazetës Fjala. Gazeta Dita, një çudi diplomatike, është titulli një analize nga Shaban Murati, analiza një deklarate futuriste të guvernatorit rus për Ballkanin, botuar pak ditë më parë në faqen zyrtare të Ministrisë së Jashtme. Një sfidë e re gjeopolitike ruse ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndaj Bashkimit Evropian, ndaj Kosovës dhe ndaj Shqipërisë, që duhet konsideruar pjesë e kompleksit të tensioneve politike, diplomatike, agjenturore dhe ushtarake, me të cilat Rusia po provokon aktualisht të gjitha shtetet e Ballkanit dhe të Evropës lindore. Koeficientet e rinj për llogaritjen e pensioneve nga 2021 dhe në vijim. Zbardhet udhëzimi i Institutit Sigurimeve Shoqërore. Tabela me koeficientet e indeksimit të pagave që prej vitit 1993 dhe deri në vitin 2021, cila është formula që përdoret për llogaritjen e pensionit. Kamera e fshehtë, skandal seksual në zyrën e nënkryetarit të Frymës së Re Demokratike në Tiranë. Detajet e përgjimin. Nga Arben Duka vin vargjet, një parti e madhe dhe serioze duhet të di ku dhe kë ka mbështetës. Nga Bedri Islami, Shqipëria dhe Kosova e vitit 1981, si një moment dramatik. Nga Pëllum Vreka, të pathënat, ato që nuk dini për bashkim finon, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dorëzon dosjen për Tom Doshin në prokurori. Priten dokumente edhe nga Interpoli, vijon verifikimi edhe për 26 emra të tjerë. Ngjela, Meta në gjendje të rëndë nga frika e drejtësisë. Forcat e NATO-s nuk do e lejojnë të destabilizojë vendin. Majoranca ta shkarkoi. Sondazhet e fundit, Partia Socialiste merr 48% të votave. Partia Demokratike shkon në 43%, Lëvizja Socialiste për Integrim drejt shkrirjes totale. Nga Spartak Brau, digniteti dhe persekutimi ushtarakut shqiptar, nga zvaritja me faljen e detyrimeve të pensionet dhe mbështetja që duhet për ta. Bujar Leskaj, Vlora do të atun nga themelet Ramën, do të ketë shumë surpriza në rezultatin e 25 prillit, ky sekt po u merë frymën qytetarve. Abbas Hado, zhduke e logos e partisë për drejsi integrim dhe unitet në zgjedhje të rathtin dajqamve,
nuk përfaqëson më komunitetin ton, e pafalshme të bësh koalicion me Dulen. Ja e vërteta e konflikti televizijës socialiste për integrim e Vlorës, si video e takimit të Luan Ramës me Gjiknurin, futi në shërë Metën me Kryemadhin, detajet e plota. Meta kërcënon me revolta pas zgjedhjeve. Edi Rama akuza presidentit se po tenton destabilizimin e vendit, thirrje të tërhiqet nga nxitja e tensioneve. Rihapet dosja për Adriatic Llallën. Prokuroria kërkon administrimin e provave të reja, dëshmitar e të dhëna për pasurinë e ish kryeprokurorit. Një koment nga Agonezha mban titullin Bilanci i bëmëve të bajraktarit Berisha. Nga Artan Duka, i pashpresi premton qiejt, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Me gjak dhe kërkim arkivolesh drejt pushtetit, turpi i Bashës, Metës dhe Gridës me atë që ndodhi në Kavaj. Zbulojnë edhe fuksat e Partisë Demokratike. Pse heshtin Meta dhe mediat e Partisë Demokratike dhe LSI-s për serverin e kartave biometrike që mori Basha kur ishte ministër i Brendshëm. Gazetari Artan Hoxha nxjerr një video përgjim. Reagon Artan Lame, zbardhja një diskutimi të vitit 2017, sfidoi përgjuesit dhe Partinë Demokratike. Entuziazmi, pse Kosova po nuhat njohjen nga Greqia? Analiza, Durrësi, qarku që mund të përcaktoj fituesin e 25 prillit. Letra për Ysni Kapon, Tukjakova thot se nuk mund të punohet më me Enverin, i duhet vëmshesa gjithë byros. Nga Merobaze, bëtojt artikulli Një portreti pa autorizuar i Monika Kryemadhit, gruaja që trem edhe opozitën edhe perëndimin. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, audio përgjimi, 100.000 ndërtime nuk legalizohen, 40.000 shemben pas zgjedhjeve. Gazetari Artan Hoxha ka publikuar një audio përgjim ku dëgjohet kreu i kadastrës Artan Lame, teksa i orienton vartësit që të përdorin procesin e legalizimit në këmbim të votave. Lame thot se 100.000 ndërtime nuk do të legalizohen, por kjo duhet mbajtur sekret, pasi mund të ketë efekt elektoral. Për 40.000 prej tyre, kryesisht në Tiranë, po përgatitet shembja pas zgjedhjeve. Lame pranon audiopërgjimin për thot se i takon vitit 2017, nërsa struktura e posaçme antikorrupsion shprehet se do të nis hetimet. Basha, akt kriminal, qindra mijë qytetar do lihen pas tre pas 25 prillit. Basha nga Kamza, jemi në rrugën e një fitoreje të jashtëzakonshme. Fushata, do tjetë një nga ato fitore historike, të cilët do të mbajnë mend për bashkimin e shqiptarve si asë një herë më parë. Ditën e diel, masivisht, votoni për veten tuaj, familjet tuaja, votoni numrin 9. Kosovë, Serbi, presidenti Biden, mbështesim një marrëveshje me njohje të ndërsjellë. Liria e shtypit 2021, gazetarët pa kufi, Shqipëria mes vendeve problematike. Qeveria shtoi trysnin mbi median, duke kërcënuar përsëri me miratimin e një ligji kundër shpifjes, pavarësisht kritikave nga organizatat e lirisë së shtypit dhe Komisioni i Venecias. Atentati ndaj biznesmenit, arrest me burg në mungesë për Talo Çelën. Nga mapo.al ribotohet opinioni plagosja në Kavaj, Edi Rama si përdoruesi pa lodhur politik. Nga Sokol Shameti, komenti kur gishti tregon hënën, budallai shikon gishtin. Ide, realiteti ri, çfarë na pret në fakt në të ardhmen, rreziqet dhe parashikimet, një shkrim nga Pietro Paganini. Krimet e komunizmit, gjyqi i Vlorës, 6 dënime me vdekje dhe 107.5 vjet burg për sipër Marsit. Ngërç është cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Kush e bën e kush e ha, është dyqitura e karikaturës së radhës. Gazeta Standard, skandali i Artan Lames. Në rrezik 100.000 shtëpi pas zgjedhjeve. Rama na ka thënë, audiopërgjimi i kreut të kadastrës, si përdoren legalizimet për fushatën e Partisë Socialiste. Të tjerat janë të pabëshme ose që nuk duhen bërë, se janë kriminale, që do të thotë që në këtë moment na dalin rreth 100.000 leje, 100.000 objekte të cilat ne me vedije do të vazhdojmë të mbajmë, se janë njerëz, po i the që nuk të bëhet, ja hodhe palës tjetër, u bën mish për to për palën tjetër, pra do vazhdojnë të trajtohen, do shikohet, do të trajtojmë, do të diskutojmë, do të arishojmë,
atë kur të rishihet legjislacioni, citohet Artan Lame nga audiopërgjimi. Presidenti, drejtësia të zgjohet dhe të nisë më njëherë hetimet për këtë skandal të rënd. Basha nga kauza, Lame me porosi të Ramës mashtron për legalizimet, me Partinë Demokratike përmbyllet procesi. Meta paralajmëron Ramën nga Shkodra, i pres duart atij dhe kujdo banditi që do guxoj të prek votat. Do nxjerr dekrete për mbrojtjen e votës së lirë. Brem Lari, kallëzim penal për Filon, Topçiun dhe Durrën, punësuan në administratë subjekte të operacionit Forca e Ligjit. Bëhet fjalë për tre kryebashkiakët e qarkut Korç. Takim edhe në Kamz, Basha nga Pogradeci, të kthejmë vendin njerëzve, qytetarëve shqiptarë, bashkë do të fitojmë. Demokracia, media kryesore slovene, fitore bindës e opozitës në Shqipëri, Lëvizje Socialiste për Integrim mbi 25 mandate. Lëvizja Socialiste për Integrim, administratives, anullo karantinën dy javore të emigrantve, shkel kushtetutën, mohohet vota e emigrantve. Patronazhistët e Partisë Socialiste, Jasini, shqiptarët po përballen me shkeljen më të rëndë të drejtave të njerëzit që nga 1991. Rënja, për herë të parë në dy dekada, pensioni mesatar në qytet pësoj ulje me 3.2% në 2020. Aktori Guilherme Radoja në gjendje të rënd, Zenelej, mos u dorëzo, Zahaj, ta çojnë për mjekim jashtë, është i sëmur me Covid. I dënuar nga Enver Hoxha, speciale, një histori me Mykerem Janinën dhe vajzën e sultanit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, mish për top në dorën e kujt. Një audio përgjimi kreut të kadastrës Artan Lame ndezi debatin rreth abuzimeve mbi legalizimet dhe përdorimin për motive elektorale. Ndonë se Lame sqaroi se bisede për publike ishte e vitit 2017, a i nuk mohoi qëndrimin politik. Pronarve të 100.000 objekteve të palegalizushme ju fshe e vërteta, kjo për të mosu përdorur politikisht nga kundërshtarët. Vetë kryeministri ka shpërndar qindra leje legalizimesh edhe para zgjedhjeve të shkuara. Krimet zgjedhore, struktura e posaçme antikorrupsion po verifikon 20 kallëzime të opozitës. Deri tani janë depozituar 20 kallëzime nga opozita që denoncojnë krimet zgjedhore. Plagosja në zyrat e Partisë Demokratike në Kavaj, Basha, atentat kundër Partisë Demokratike, Rama, e patolerueshme, një person mbeti i plagosur. Nga Anjeza Xhafera Ireli, botohet artikulli Komiteti Ekspertve dhe Reduktimi i Popullit. Nga Bjorn Kamberi, legjenda e Meduzës dhe mallkimi ngurtësimi të programit opozitar. Nga Shpendi Gashi, diversioni, taktikë mbrojtëse që bashkëshoqëron fushatën e Partisë Socialiste. Angela Peza në Universitetin Europian të Tiranës, pse një maturant i 2021-shit duhet të studioj psikologji, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Partizani, shfryn Melo, nuk punoj më me Dajën. Ekskluzive, braziliani e mbyll me Demat pas një historie përplasjesh me trajnerin. Klubi kallëzon në prokurori Kridens Metën, zbulohen prapaskenat e hetimit. Partia Socialiste i vë patronazhist edhe ish trajneri të kombëtares Debiazi. Ky quhet spion. Koincidenca me emrin e mbikëqyrësit është Alban Hoxha, por nuk konfirmohet nëse ka lidhje me portierin e Partizanit. Një opinion nga Artan Shyti mban titullin Superliga Europiane, si shumë komshe e sportit. Nga Eduard Prodani, humsi i madh është futbolli. Tirana synon Ignjatovic dhe Skukën, mbrojtësi i Laçit dhe sulmuesi i Korabit, objektivat e Bardhe Bluve në verë. UEFA shef fitoren, tërmet mbi Superligën, 6 klubet angleze dezertojnë. Real Madrid, Perez, shpëtojmë futbollin, Seferin të zbardh rogën. Itali, Interi do dhurata nga Milani, Juvia nuk mund të gabojë. Bundesliga, Bayern i vëdorën të titulli, Leva e thyej rekordin. Legionarët, Cikalleshi dhe Uzuni dhurojnë spektakël. Vllaznia, Marku, i kemi në dorë të dy trofet, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes.
Në pjesën tjetër të emisionit ton, ne do të jemi sërish në këndin e intervistës, ku i ftuar është zoti Edi Paloka, drejtuesi i fushatës Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ndryshim në qakun e Durrësit, gjithashtu dhe kryesues i listës së Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ndryshim në këtë qark. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në intervistën e ditës së sotme.